A keni pa krimet e sotme në lajme? A e patë se cili krim mungonte? Një krim që asnjëherë nuk shfaqet, e ajo është braktisja e pleqve. Gjyshërit dhe prindërit tanë, ata që i kanë mbijetuar luftrave dhe varfërisë, e sot po e hupin betejën e vetme se ndoshta as nuk kanë mendu që u vjen, braktisja. Kur dikush na takon dhe na pyet për prindërit, na menjëherë ja nisim i përmendim smundjet. Pa i ka pak tension, diçka s'është mirë, pak diabet, pak demencë, por kurrë nuk e kuptum që smundja e vërtetë e prindërve tanë më shumë është vetmia. Shumica ikëm nëpër rrugët e Evropës për një jetë më të mirë, por i lamë ata vetëm në hallin e vet. Na mjaftonte një herë n'javë t'i telefononim me kamerë dhe t'ju tregojmë sa janë rritur nipat dhe mbesat, edhe me kaq mendonim se ju dolëm hakut. E tash punën na e ka lehtësu ChatGPT-ja dhe një ditë kena me fillu mi thonë, ma shkruj një mesazh se po du m'jau dërgu pleqve që i kam lënë vetëm në fshat, se unë nuk po kom kohë. Na sot i dojmë shërbimet e prindërve, po pa prindër përreth. E i dojmë edhe shërbimet e gjyshërve, po pa gjyshër përreth. Shumica prej nesh janë rritur me pralla dhe tregime, kurse fëmijët tanë po rriten me telefon në dorë. Dhe ky fëmijë, nesër do të jetë ai burri 50 vjeçar, që do na përplasë edhe neve në shtëpi të pleqve. Disa thonë mos i quani pleq, por quajini të moshuar se ofendohen. Aman quajini si të doni, vetëm mos i përplasni në shtëpi të pleqve. Dhe që është ma e keqja se na mundohemi të gjejmë shtëpia të pleqve ku janë më të shtrenjtat. As nuk i kursejmë paret këtë. Vetëm e vetëm që ta qetësojmë ndërgjegjen tonë. Dhe sado të bukura të jenë ato vende, dijeni se për ta janë thjesht burgje luksoze. Burgje ku fëmijët e tyre shfaqen vetëm një herë ose dy herë gjatë krejt vitit. Dhe kur ata do të vdesin, ne do të bëjmë një postim për ta në Facebook ose në Instagram. E për neve, kush do ta bëjë? Si ky brez i ri, i rritur pa gjyshër, i rritur me YouTube, Instagram dhe TikTok, kur të vjen radha jonë, do të na bëjnë çaren shumë thjesht. Gjyshërit dhe prindërit tanë i kanë mbijetuar çdo gjëje, por jo edhe braktisjen që po u jepim.